on. A můžu to ještě někde followers, a tady můžu asi Jelena se něho. Pokud je ta, pokud je ještě smut, se pe mě někdo asi rozdíčá full. Já pomůžu jim komentám, mal soli, jak to, mal soli, jak to. Pojď gore, taš. Mal soli, jo, má pro mě si Jelena, Jelena, zdiča, máš... Jelena, můj... Jsteš můj... Hajte, jsteš... Se cili përvejti. Jobre, jobre, loq, kje Elena në shenë febik. Unë se njo, asin e Elena nuk njo. Që ta, a përpëta, ti shkanë dhe nejmën shqiptar? Hajde, hajde. Po mi la nejmën shkive, që ka shumë vëmendje. Edo përme shumë mirë për tre, sërëzisht. Te për mirë për tre. Një hajtë të rjuzë. Ato va gisti. O gisti vë dili. Veç pa vet. Ve folta na Jelena, çfar Jelena mor? Kjo është njëri smooth. Jelena von Belgrad. Ne, valla jo. Kjo është smooth, ma ti zva me në me në men çfar fol. Po ti la haj. Çfar po mërzit vetë, çfar po bën nervoz vetin. A dhe çam ka thoni shoku jam? Mu më ka thon malsure. I thash, "He, i thash më së mthirr se jam nervoz." Tha, "Jo po thirrë." I thash, "Çka ha mami i ka dhën?" Tha, "Mos u bë nervoz malsure, tha se e prish vinë e trupit." Edhe i thash, "Et marrë shkon rrosomas. Unë e bëna nervoz personat minë, ja nuk jam të bëna nervoz personat tua." Tu në kalamira e jakum nërë. Kur përshë vetën, u të rausha më prish trupit të bo nërbas. E të mire kish pos. Po, mire kish pos. Unë e më pajture që se këm gu shukin tem. Valla maj, valla kikë. E këtë që njerëz ju ka zëj, që ko faj guja që hani hani, po faje t'i ko nërvuza. Nërvuza ju të rausha, ja të rausha. Ja unë s'po nërvëzona, nuk nërvëzona, apër kur gjojnë që s'moj me ndryshu. Po me më pali dhe se po do këtë shumë, sukur më ta bo me që dhe ma naj sen. Unë i thash ti shu i mos përmen emën, se thash më sa naj njeri që ka emni që ashtu, apo kupton. Edhe një të ti opendu. Po, njërë se të pikirët. Ja sa, dhe pikirët, njërës. Juhu. Për i të ponët. Yeah! Hoba! Për i të ponët, tërri. Qëtë një alpinë që të është? Në be dole... Që vika pe, këshyre, këshyre, që vika pe. E ta ne më thonë në që kam fajmën, veç këshyre, pash zotin. Vesë si ta ka një zonin ty, e ajte po të ardhë. Hajde, hajde! Hop! Më bëri dvetë. Po si s'tu kash, Pol? Së s'ti kleshe. Ja, varo më zë evinë su Jelena. Me që Jelena. Me që Jelena. Selen. Po, është sa po dalë. Jo me s'tu t'na pitina se kësë ngutë. Nuk me t'ngutë, nuk ngutë. A më t'ut është me paveç. A njef një atë filmin Jeffrey Dama, Netflix që është. Në t'u t'es me s'me po, në fundë dhe katë frinë. A pa ishtë pinë kënë serien mërë. Zak, du bis gangë. A pa kënë serien mërë, ta. Du bis te kënë serien mërë, da. A ma se Jeffrey Dama, shkrune në Google e shqipë, njëtë si kjo është. Zak, gjithë dhe si shtimë këta pëshajse. Kjevik. I, kate, mërsh. Rats. Oj malësore. Alla inë 27 gradë që atë qebe që ajte rujtë atë. Gratë fërë kërë aftë, ishë një të në sipë cikë. Së rejtës të lëknurë. E hi ka pjotët. Kërë ka që farë mojë? Përë me ki mojë ca? Gjuhin, dhe... A ki moca? A? Një. Prime ki moca? Pas ta këm kalzua, që rëzhë... Jo, që që... O, mashallah, se mirë koka. Shumë i du mocët.
Apo ma jap? Jo. Se me me një paletë Red Bull apo ta ndroj? Jo, kë nuk ndrohet as me kartonin. A ti shes qingat? Ka bonin e nësa. Ti shes qingat? Qarë ato? Qëtu, t'kafturit. Veta qka janë, jo kush janë. Se pishofë mëne, po s'pëdi qa është. Bibe, ti s'pas ke lidhje me kry. Më ke pos një qaj. Bajta kace of të shtirë një sen empëni me a? Qka? Te moca, në bol është një më? Bu, qire. E ka emri mio, e ka shkrujnë me... A mos e ki bo për malësore, a më përni me në bol e ka a? Qiqi, what the fuck? Unë e mbloj këtu me qibe, edhe flenë si kënqë. Burë koka, ja po është? Sja po e heqë, po ta kalë... Po e burë koka, burë koka. Ja, ta kalë dhunë ata. Sja po e heqë. Koka, kësi e katundit. Nuk është e katundit, është e blime. Po është e meqme. Po, burë koka konë. Ma burë se dë burëa. Po, vëllaj, s'ki faj. Pa më në glupu lajfin. Eja po, e ma burë se dë burëa. E edhe ma moca se dë moca. Ja, ma qërë, burëa, thëmë. Bro, basajst kastrien af Albanish, Shqip që që i thonë kastrien, këto që i bojnë atë se i mocët. Kastravet. Qështu diqka me kastravet? Jo, përni me, si jam të lujt, pa i gare kam, kastrien, që do me thonë Shqip? Sinet, për thuj. Jo, bre, sa është sinet? Se kretja prej, sterilizim. Ah, s'ko halo, dështë në vë. Po, s'ko lidhe, preja. Që është të për thuj? Jo, jo, të na duhë që shtu në osë një është. Hajde, bësnimi, a. Hajde, shodha të bonë edhe një allet qëra. Hajt. Jes, për këm e kanë me mojt. A, ty? Dije, ti naj mocë e ta mojënit. Për marën një mocë, e ti më këtë mocën edhe... E ta shtë në forën ti. E shtë në forën, ne. Hajt, unë këllësh mirë, të... Hajt, nëzën. Përri me jam të ikë, qau. Po, po, i të thonë që një satë gjinë që jetë të ikë ti. Ta, përri me e kam që ta shtë rezirë. Që, nëse... O më shë, ti mua online, qka dush t'i për meje? A i sigur? Po, vishë 5 minuta a me ku. 5 minuta, që në ora 5 pash zotin që e për cilë dikush? Për cilëm. E dhe më qoni të krinë shota. Hajde, se onë e dula, nimi. Hajde, ku nimi? Vishë për thamë, kështë të se ju. A i kishë për unën, a? Po, po, më të bre, po lemi të një njëj minutat, hajtë. Hajtë, hajtë. Ta. Po, që vashë më një unët, më të e kam qitë buqër që shtë.